të tyre të ligjshme. Rritja ndjeshme e numrit të punësuarve gjatë sezonit turistik në bregdetin e Shëngjinit dhe mundësia abuzimeve kanë nxitur Inspektoratin Shtetëror të Punës të takohet me punëmarrësit e kësaj zone. Drejtori Përgjithshëm Dritan Ylli tha se nuk do të tolerohen më punësimet abuzive të miturve nën moshën 18 vjeç, nëse nuk janë pajisur më parë me një autorizim nga inspektorati. Kemi vënë re që punësimi i kësaj kategorisë moshore nën 18 vjeç bëhet pa autorizim të posaçëm, siç e përmban ligjin nga Inspektorati i Punës, dhe për më tepër që nganjëherë, sidomos të rinj, por në tërësi punonjësit, mbahen në orare raskapitse për to. Synimi ynë është që çdo punonjës të filloj punë me njëherë të deklarohet në zyrat e punës, tek Inspektorati i Punës dhe tek organet tatimore nga një ran, dhe për më tepër të ketë një kontratë me kushtet e qarta që derivojnë nga kodi punës i Republikës Shqipërisë. Ylli ka ftuar të gjithë punonjësit që të denoncojnë çdo rast abuzimi, ndërsa dha garanci se reagimi do të jetë më një hershëm. Çdo punonjës të na lajmëroj, të ankimoj çdo shkelje të drejtave të tyre, pranë zyrave qendrore të Inspektoratit Punës, por pranë çdo zyre përfaqësuese të Inspektoratit Punës në të gjithë vendin, në të gjithë rajonet ku kemi ne përfaqësi, dhe pavarësisht rrugëve ne të ankimimit, ne do t'i përgjigjemi me shumë korrektes. Drejtori Inspektoratit Shtetëror të Punës, Dritan Ylli, inspektoi edhe kushtet e punës në disa biznese në Shëngjin, via bregdetare që përgjatë 3 muajve të sezonit ka 10 fishin e numrit të personave të punësuar.